fituara. Forca e votës së tij është blerja e votës dhe mashtrimi me ndihma dhe me thasë mielli që janë të konkretizuara këtu në këtë makinë të cilën policia sapo ka ardhur. Kemi një orë që e kemi blloku makinën, policia ka mbyllur telefonat dhe nuk përgjigjet. Ne i bëjmë thirrje dhe policisë të bëjë punën e saj, ta bëjë publike këtë dhe gjejë autorin e makinës. Ne e dim kush është autori, por menjëherë të ndalohet dhe të jepet vendi i merituar të gjitha atyre që shkelin kodin zgjedhor, që përdhosin fushatën elektorale në Mirditë. Mirdita nuk i duron fëlliqësirat dhe poshtërsirat e të majtëve. Të kuqtë sot kanë marrë fund Mirditë. Fushatën e ka fitu Partia Demokratike. Edhe,